media Vladimir Kosturi, ju thashë do bëjnë një cikël videosh me temë konspiracione, komplotizmi dhe kapja e shtetit prej shtetit të tretë ose prej sektorit të tretë, siç thuhet, por vendosa ta ndryshoj titullin e videove. Titulli do të jetë Krokodilët në liqenin artificial të Tiranës. Pse kam zgjedhur këtë titull? Sepse vitin përpara spekulatori me famë botërore George Soros u përpoqë që do të destabilizonte Kinën nga ana financiare dhe qeveria kineze për të mbrojtur stabilitetin e Kinës, për të mbrojtur stabilitetin financiar, e konsideroi George Sorosin si krokodil financiar. Tani, për të kaluar në Shqipëri, të bëj një përshkrim të shkurtër, shumë të shkurtër, desha të bëj këtë video, se si sektori i tretë depërtoi për të kapur shtetin në Shqipëri, pra që nga vitet 1920 deri në vitin 1907, në mënyrë shumë të shkurtë një kronologji. Po e datë periudhën deri vitin 1920, që qe periudha pregatitore e borgjezisë për të eliminuar faktorin vendas, pra që shtypja e rezistencës fshatarëve, të shqiptarëve nëpërmjet Gjykamit dhe eliminimi vrasja e sa për shtoptarit. Ju thashë që duhet bërë një analogji me revolucionin borgjes frances. Çfarë ndodhi në Francë me pak fjalë? Në Francë, borgjezia përbëhej nga të gjithë ata njerëz që ishin të kapitalit, që si thot Marksi, kapitali kur lind ndërkombëtar. Pra borgjezia në vetvete është gjithmonë ndërkombëtare, nuk është nacionale, pavarësisht se doli me atë formulën e shtetit nacional në Francë. Tani, borgjezia, që ishin ata njerëz që kërkojnë bënin paran me paran, që ishin këto merkantët, që trektonin arin, ata që përfaqësonin revolucionin industrial që po forcohej, që po linte në atë kohë, dhe pjesa profesioniste, si që ishin avokat, komercialist, pjesa e dietarëve, si të thuash, pjesa e noterëve, gjithë kjo pjesa profesioniste. E profesionëve, kjo ishte pjesa pra e borgjezisë. Ky ishte shteti i tretë. Çfarë bëri shteti i tretë? Shteti i tretë për të arritur që të kontrollonte shtetin, që ishte shteti i parë, në atë kohë ishin mbreti, ishte shteti i parë që ishte mbreti, shteti i dytë ishte kleri. Edhe shteti i tretë ishin këto profesionistë ose borgjezia. Tani borgjezia, çfarë metode ndoqi në Francë? I vrau Luigi në 16. Atëherë, edhe i shpallin fa luftë klerit në përmjet iluminizmit. Pra, si thuash, borgjezia në gjithat periud, në gjithat periud, në dhe në periudën e hegemonisë saj, taktika që ndoqi ishte që të kryonte dy klasa, si thuash. Njëra klasë ishte ajo që bënte pjesën vërtetë e shtetit dhe pjesa tjetër, jo sipas asaj ndarjes që na bën Marksi, jo proletariati borgjezia. Klasa pra e shtetit dhe pjesa tjetër e gjithë privatëve. Borgjezia ndoqi një taktikë shumë të egër. Ata mbretër apo klerikë që nuk ju bindën i vrau, siç vrau mbretin Luigi 16. Ndërsa pjesa tjetër u absorbua nën hegemoninë e borgjezisë. Pra, mbasi u kompletua revolucioni industrial, borgjezia doli triumfatore dhe shteti dhe absorboi brenda vetes edhe klerin, edhe mbret, edhe pushtetet mbretërore, pra pushtetet absolute u eliminua. Tani, si e bën në Shqipëri tani? Në Shqipëri ekzistonte edhe këtu pjesa monarkiste, po e quajmë pjesa e princerve, po marrim me sa pa shtoptarin e tjera. Ekzistonte edhe pjesa fetare, klerike, që po marrim po themi nga Gjisha Mili apo Mufti i Tiranës e muslimanët. Afërsisht si revolucionin bërgjës francesë, këta u eliminuan fizikisht, por ngellën si thua që ata njerës të cilët u absorbuan prej bërgjezis ndërkombëtare të përfaqësuar prej rilindasve në atë kohë, prej Fanolit apo Fajkonicës. Gjithë asaj pjese të patriotëve të vitë 1920, Kongresit Lushnjës. Pasi u vendosë hegemonia aty e kësaj borgjezisë, jetoi si thuaç ky shtet shqiptar për disa vite, jetoi i ndarë pra pjesa e popullit,
dhe pjesa e shtetit, ku në pjesën e shtetit ishin bashk klerikët, pjesa borgjeze dhe pjesa mbretëro, pjesa e feudale, si thuaj asaj kohe, të cilët ishin nën diktatin e borgjezisë ndërkombëtare, pra nën diktatin e patriotëve të rilindjes, këta ishin borgjezia ndërkombëtare. Në momentin pastaj kur mbaroi lufta, që bëjmë një përshkrim shumë shpejt, ardhja e komunizmit me Enver Hoxhën e shndroi shtetin shqiptar në një shtet vetëm. Pra nuk ishin më ato tre shtetet, siç ka qenë dikur, edhe i shteti i tretë u bë dominant për të krijuar atë shtetin, pra me pjesën komanduese dhe me pjesën private, e cila pjesa private do të taksohej për qëllimet e shtetit apo të burgjezisë ndërkombëtare. Mbas luftës dytë botërore, Enver Hoxha vendosi një shtet të vetëm, po e quaj shumë shtet vetëm, dhe nuk është rasti që ata thoshin Populli i Bashkuar rreth partisë ishte si një trup i vetëm, pra u kriju një shtet i vetëm, dhe u kriju duke eliminuar ato dy shtetet e revolucionit francesit, duke eliminuar pjesën mbretërore, duke e vrarë, duke e masakruar, dhe pjesën klerikale, pra borgjezia, me emrin komuniste, mbretëroi për 45 vjet, 50 vjet, deri në vitin 1990, duke qenë një shtet i vetëm, ku ky shtet ishte vetëm borgjezia patriotike e rilindjes, ishte pa jo, por e ricikluar në borgjezin ateiste, komuniste të Enver Hoxha, si pas modelit sovjetik, si pas modelit rus. Vim tani vitin 1990. Në vitin 1990, shteti u shpërbë, në të shkuptim u shpërbë. Ekziston të borgjezia komuniste, pra borgjezia patriotike e rilindjes, e përfaqësuar nga Partia e Punës e Shqipërisë në atë kohë, por u hoqë baza e punës, u hoqë pra pjesa. Tani duhet të rikrijohej, si thuash, përsëri një shtet me privat dhe me pjesën tjetër që do të taksonte privatët. Tani për ta saksuar pak burgjezia sipas modelit francez, pra që mori dominimin dhe krijoi atë polin, si thuash, privat dhe shtet, ku të tre shtetet e Francës u shkrinë një të vetëm dhe shtypin, si thuash, pjesën private e taksonin, u krijon dy shtete, e cila vazhdojnë pas luftës së dytë botërore, si pas modelit keynesian. Do të thotë shteti, ku tek shteti bënin pjesë pra borgjezia, ishte e gjitha borgjezia, por kur ishte shkrirë dhe kleri, pjesa klerikale dhe pjesa monarkiste, këto taksonin gjithë pjesën tjetër të popullsisë. Dhe por si pas modelit keynesit. Modeli keynesit ishte që shteti do të ishte regulator. Në mënyrë të tillë që këta njerëz që punonin të mos shkputej askush që të pasurojnë në mënyrë të pafundme, afërsisht që mos krijohet distancë e madhe midis kapitalit dhe punës apo midis kërkesës dhe ofertës, siç thuhet në gjuhën ekonomike. Kjo vazhdoi deri në vitet 80, modeli keynesit. Në modelin 80 del sektori tret. Pra midis popullit, midis privatëve dhe shtetit futet në mes një pyk, po e quajmë, që ishin që kjo pyk, kjo shteti tret, pra ose sektori tret siç e quajmë, ja shoqëtuara pjesë një pjesë paralele që për pafsin e shtetit që t'u përgjigjet njerëzve për sa i përket shkollës, shëndetësisë, veprave të shoqërore humanitare, bamirësisë, ndihmës sociale apo sektorit social në përgjithësi, ndihmës të njerëzve që janë në nevojë me probleme shëndetësore, të verbërve, kujdun jetimve, etj. Gjithë kjo pjesë të fëmijëve, të gruas, që shteti në vitet 1970, për shkak të krizës së madhe atëherë dhe për shkak të ndryshimit të politikës në Amerikë, e lëshoi si thuaç të kompetencë këtë sektor dhe hyri sektori i tretë. Sektorin e tretë, fondacionat, shoqata etj. I krijuan këto që i krijuan pjesa si thuaç miliardere e botës, pjesa miliardere e botës, e cila në të vërtet kishte ndikimin e madh, kontrollonte në një farë mënyrë shtetin, por nuk ishte vetë shteti, si thuash. Do të thënë, këta nuk kanë qenë në përgjithësi nuk kanë marrë pjesë direkt në drejtimin e shtetit. Dhe u kriju sektori tretë. Si u bën në Shqipëri tani në 1919? Ngeli, si thuash, shteti borgjes, që ishte një shteti vetëm, pra si thamse një trup i vetëm, që borgjezia përfaqësohej nga Partia e Punës. Pjesa tjetër, pjesa e popullit filloi të riorganizohej, pra të krijojë një lloj shteti dytë, që po e quajon, pjesa private, shteti para shteti, shteti dytë po quhet privatët,
të cilët fillon të aktivizoheshin në përmjet e migracionit dhe të fillonin të ndërtonin ato strukturat e para të private në Shqipëri, private Shqipëri. Pra, çfarë ndodhi tjetër? Tani duhet të krijohej kjo sektori i tretë apo shteti i tretë. Miliarderët e jashtë për botës, duke e patur tani, si të thuash, shtetin në Shqipëri, duke patur laik, duke patur ateist, duke patur të zhveshur, si thuash, një shtet të vetëm, një borgjezi të pastër, komuniste, por një borgjezi, e kishte më të lehtë, si thuash, tani që të depërtonte nëpërmjet sektorit të tretë, apo shtetit të tretë, për fondacioneve, të shoqatave, etj. Në atë kohë, borgjezia komuniste, pra Partia e Punës, e cila u shpërbën formalisht në parti të ndryshme si Partia Demokratike apo parti të tjera, kjo borgjezia komuniste. Borgjezia komuniste e mirëpriti, si thuaj, formimin e parti e atë depërtimin e shtetit të tretë nëpërmjet operacionit pa Pelikan të ndihmave, sepse kishte, si thuaj, nevojë, sepse shteti nuk i përgjigjej dot dhe ndërkohë shteti paralizoi gjithë aktivitetin prodhues, sepse bënte pjesë një trupi vetë, më parë ishte kontrolluar ti, e shkatërroi situacionin, nuk e privatizoi, por e shkatërroi gjithë fabrika, uzina etj. Për t'i privatizuar më mbrapa pastaj. Dhe u kriju një privat populli në tërsi u qujtë një privat dhe një shtet borgjes, si të është borgjes komunisti, partisë punës, si shpërbën partitë të tjera, i cili me e fjalë kontrolon të gjithë të pjesën. Paralelisht, si do të depërton të tani sektori të tretë, i që të organizohë, i organizuar sektori të tretë. Sektori të tretë, po të marim vite tani 90-97, unë të, naturisht, sektori të tretë përbëhet nga pjesë intelektuale, pjesa që ka studiuar. Pjesa që ka studiuar, unë danë në dy pjesë. Një pjesë që u dëbua ja shtetit, ato njerëz që kishin studiuar, ishin bashkë shkolla etj. Të cilët u larguan, apo larguan vullnetërisht, apo larguan me propagandë, apo larguan me forca, apo nëpërmjet shkurtime, heqjeve nga puna etj. Dhe pjesa tjetër, e cila nuk pranoi që ishte banane, siç e them, siç e kam thënë në një video, dhe e thon vetë ata që nuk kishte pse të reduktoi kjo pjesë intelektuale që mbeti e papunë, si thosh, për shkak të shkatërrimit të strukturave të shtetit komunist. Dhe kjo pjesë do ishte ajo që do do bënte do krijonte atë shtetin e tretë, si thosh, sektorin e tretë në Shqipëri. Për të përmendur disa janë shumë mira këto, siç mund të themi për Edi Ramën etj. Këto tani këto ato si thosh bazat themelin e këtij shteti i tretë ndër kryesorët e vendosi George Soros. E vendosi George Soros, i cili rekrutoi gjithë të pjesë intelektuale, e cila nuk pranoi të shiste banane në krahasim me intelektualët e tjerë që pranuan në Europa për mbetje të bënin punën nga më të rëndomtët. Dhe kjo pjesë intelektuale u vu në shërbim të këtij shteti të tretë, që qëllimi të cili është faktikisht qëllimi i këtij shteti të tretë. Qëllimi i këtij shteti tretë është që të marrë shtetin. Pra shteti ishte Partia e Punës me gjithë partitë në atë kohë, gjithë strukturat që kishte shteti, ministritë etj. Të merrte komandimin e shtetit përmjet këtyre këtij fondacioni Soros, dhe ndërkohë me fjalë mundësisht të eliminojë pjesën private të shtetin e dytë, pa quajmë pjesa private të shqiptarë. Pra futet në mes ky sektor i tretë, i cili fillon me të dhe më thënë, zëvëndëson një farë mënyre atë shtetin që ne njojmë si shtet. Dhe jo më kotë, Fondacioni Soros, pjesën kryesore të financimit të je përdor për arsimin, duke krijuar këta rekrut për t'i formuar nga ana profesionale, në mënyrë të tjilë që këta t'jem për të pregatitur për atë mision që kanë, pra për të si të thuash, për të kapur shtetin, dhe misioni të yre është kapje shtetin. Edhe që si vepruan këta dhe emi dhe 1907, me shumë, shumë shkurt, ky fondacion i Soros kryesisht, naturisht e shteti i tretë, tani, ose sektori i tretë, futet dhe pjesa klerikale e besimeve fetare, gjithë pjesa e klerikve cilët e në Veroxha i kishte nxjerrja shligjit, këta
Futen dhe këta tek sektori të tretë në përmjet bamirësisë, në përmjet veprave tyre të asistencave, të shkollave dhe ata shkolla fetare paralelisht, dhe ka një garë kjo, që është gjithë pjesa pra e këti sektori, për të që investon në shkolla, investon në se si do bëjmë demokracinë, pra në kurse formimi për demokracinë, investon se si do bëjmë drejtësia, më thonë, qëllimi tyre pra është kapja shtetit. Dhe, çfarë taktike ndoqën deri në 1907? Ju mjaftuan thjesht të blenë, korruptuan, si të blenë gazetën ku ajon të Nikolesit, në atë kohë të cilën qeveria e Sali Berishës e godiste, për të mos lejuar të krimin e shtetit të tretë, pra, edhe duke blerë atë arritën me një fjalë të deportojnë dal nga dal në strukturat e shtetit, në strukturat e shtetit, dhe derisa arritën që nëpërmjet gazetës ku ajo në 1997 të bindin të gjithë shqiptarët për të investuar ato kursimet e tyre në firmat financiare piramidale, ku shqiptarët që të gjithë në mënyrë totale do t'i humbisnin ato para. Tani këtu pothuajse e mbyll këtë video sepse nuk duhet i bëj video të gjata. Pra, mbarojmë në 1907, çfarë solli e 1907 pa hyrë në atë analizë? Ajo, si thuash, kjo lloj aktiviteti diversionist, si mund ta quash, të këtyr fondacionit Sorës, solli me fjalë që të eliminohet të gjithë privati shqiptar, u eliminua privati shqiptar dhe u eliminua edhe shteti, sepse kaloi vendi në kaos, kaloi në anarki, dhe i vetmi organizatën të vërtet një 1907 që mbeti, që e organizata Gjersova, si të vërtet, që e fondacioni Sorës. Dhe po të vini re me kujdes, ai for, që nga forumi në demokraci, ai që komandonte partit pasaj politike, partin socialiste, naturisht dhe gjithë partitë opozitës kundër Sali Berisha, dhe më shteti u zvogluar, sepse nuk ishte masi fuqi, dhe ishte pikrish kjo fondacion që po organizon dhe tani njerëzit në përmjet gazetës ko ajo, sepse të i forumi në demokraci ishin këta bënin pjesë fondacioni Soros, kërësish, pas e ishte dhe duke rekrutuar dhe ishte Fatos Lubonja, kush ishte tjetëri, sepse duhen ripar ato, edhe të burgosurit të politikë, me fjallu futën u kriju këj forumi për demokraci, të cilët ishin këta që do të komandonin, pas e u kriju dhe bandat e tjerë, të cilat që do bënin pas e një minë tjera të shtetë, do eliminonin qoftë pjesën private, do eliminonin dhe pjesën e shtetit të sipër, dhe do të rikrijonin një shtet të tjetër, për të dhe një farë shtytje, ku këta do mbeteshin gjithmonë sektori tretë, po një sektori tretë në avancim, ku shtetin do të kontrolonin direkt ta me përfaqësuesit e tyre, pra direkt fundacionet. Dhe në videon tjetër vazhdojmë me fjalë se si këta tani duke depërtuar tek shteti, këta bllokojnë informacionet. Dhe duke bllokuar informacionin këta, sepse depërtojnë tek shteti, duke bllokuar informacionin në emër të shoqërisë hapur, lindin ato versionet alternative të informacionit që jep shteti, si që është rasi koronavirusit, që dikush të është e vërtet, dikush të është e vërtet, dhe lind teoria konspirative, e cila me fjalë nuk është alternative, në të vërtet, sepse bëhet prej njerëzve që kanë studiuar, por nuk janë specializuar, që kanë një fakulturë, por që nuk thellohen në atë që thonë, dhe, si të thuash, e paraqisin atë version, jashtë metodologjisë shkencore, pra e paraqisin si thosh pa vërtetim, duke thënë që është kështu dhe nuk ka alternativë tjetër. Pikrisht këtë, unë do ta vazhdoj videon tjetër këtu ku e kam ne. Nga Roma, Vladimir Kosturi, juftoj regjistroni në kanalin YouTube, në të ardhmen, do flasim se si me fjalë sektori tretë apo shteti tretë, qëllimi ti është që të marri totalisht, e kanë marrë po thyse, po që ta eliminoj shtetin e parë, dhe të eliminoj gjithashtu edhe shtetin tjetër, privatin, poshtë, privatin shqiptar, pra sektoritet. Në videon e ardhshme do t'ju tregoj një histori konkrete, tani, se si vërtet sektori tretë është kaq dinak, si thuaish, pjesa borgjeze, si që ka qenë në Revolucionin Francez,
se si deportojnë për të marrë nën kontroll politike, shoqërore, ekonomik, financiar, gjithçka. Nga Roma, Vladimir Kosovë, regjistroni në kanal YouTube.